Jemi rikthyer sërish, do vijmë flasim për atmosferën në Gjermani dhe kam kënaqësi të lidhem me kolegun Ervin Baku, gazetar i Radio Tirana, i cili është në udhtim. Në këtë moment kam përshtypje duhet të jetë diku afër Nurembergut. Baku, jemi live. Baku, të përshëndes, faleminderit shumë që u bashkova, gjetë kohë për të qenë në studion e Euronews virtualisht të herë. Tani këtu është, domthonë, përshëndetje një herë dhe turoj edhe për këtë format të ri që ke filluar gjatë javës. Faleminderit, Baku. Sepse zakonisht isha mësuar me ty të shtuna dhe dielave, ma bëj weekendin më të bukur dhe më të si thua. Do rikthehemi sërish, Baku. Kur mos u e kur, kështu që pa merak. Dgjoj, domethënë un kam që nga 97 që jam akredituar në mënyrë permanente në FIFA dhe UEFA, por këtë herë kam një emocion shumë veçantë. Natyrisht unë nuk i kam mundësit që të bëj një udhtim komod që të nisëm ditën e shtunë dhe shtunë, kështu që me makinë bëjmë 2000 km për të qenë në Dortmund, për të qenë afër kombëtare, sepse përveç se gazetar jam tifoz i zjarrt dhe i çmendur i kombëtare sonë të Shqipërisë, e cila këtë herë vjen si e barabartë mes të barabartëve. Dhe gjatë gjithë e këtë kemi parë dhe gjatë udhëtimit tonë në Kroaci, në Gjermani, në Austri, kemi parë që të gjitha shtetet janë veshur tashmë me petrun e futbollit, me këtë europian të këtij sporti, i cili duam apo s'duam ne, është sporti më magjik në botë. O Baku, do doja të nisë pak bisedën me një postim, një shkrim që ti ke bërë, ku kritikon të gjithë ata që të quajnë të marrë, të çmendur për parashikimin tonë që Shqipëria do të fitojë Europianin, dhe bën një krahasim me Carlos Alcaraz, tenistin e famshëm, pra duke di. Pse do të desh ky shkrim, Baku? Ashtu shin në studion tonë dhe po dhe në studio tjera, kur më shpyetur të bëjmë një lojë parashikimesh, kam thënë që Shqipëria fiton kampionatin Europian jo për të qenë, për të krijuar një vëmendje, sepse nuk kam absolutisht asnjë interesi për vëmendje, ato që më njohin nga afër e din. Por, dëgjoj, ne sot jemi një kombëtare që jemi e barabartë mes të tjerave. Kur e pyetën 12 vjeç Carlo Alcarazin që kush është ëndra jote, ai shkonte tapte topat në Roland Garros. I thaj, kush është ëndra jote, të luash tenis, jo ta, ëndra ime nuk është të luaj tenista, ëndra ime është të fitoj Wimbledonin dhe të fitoj Roland Garrosin. Natyrisht që atë e morën për të çmendur, për një fëmijë të luajtur mes, ndoshta edhe në shtëpi, kam thënë po ti, si e Terezia, po çfarë duhet ta çojmë në mjek, e kupton. Por ja, çfarë ndodhi vetëm pak vite më vonë, ai vjet fitoi Wimbledonin dhe si vjet fitoi Alcarazin. Shqipëria u fut në banjon e të mëdhejve në 2016. Sot Shqipëria i ka gjitha mundësitë dhe unë jam i bindur që do të jetë surpriza e kësaj Europiani 2024. E zëmë se nuk do më dalin para shqitimi, punë e madhe. Por ama, unë gëzoj, sepse jam rritur jashtë dhe nuk jam absolutisht me një mentalitet inferior që kemi ne shqiptarët, e kupton që e kemi nga 500 vjet pushtime, e 25 vjet diktaturë e tjerë, që kemi vetëm me kokullu. Jo, sot duhet qikojmë me kokullu gjatë, dhe Shqipëria i ka gjitha mundësit. Imagino ti, shkoj e para në Europian, i ka gjitha kushtet. Kushe me ndonte që Seferin do të bëj presidenti UEFA-s? Kër ka në Seferin që më bëri fushat, natyrisht ishte një outsider, po asë kush nuk e mendonte që Seferini do të zgjidhe, a një Sloven do të zgjidhe në kryet UEFA-s. Unë kam qenë konferencë shtypi, i kam thënë, ti do jesh presidenti arshëm i UEFA-s. Kemi Armand Duka në dëshmitarë. Kush e imaginonte që Armand Duka do ishte zëvendës president i UEFA-s? Kush e imaginonte që Shqipëria një ditë do të organizonte finalen e konferencë ligës? Të gjitha këto. Pse ne qikemi, pse mua duhet më marim për të çmendur apo për të pjerdur apo, sepse që mësor të toja që si që gjitha në 2018 që Franca fitoj kampionatin botëror, po të toja të ashi që Gjermania do fitoj kampionatin Europian, o bravo, po ti ke men, ti e je futbolin. Jo, ne sot
Këto na ka bërë këtë kontratë, që ne nuk kemi as me Gjermaninë, as me Francën, as me Anglinë, as me Italinë, dhe lemi për, me Shqipërinë. Shqipëria në mos këtë herë shumë shpejt do të jetë, sepse ne kemi gjithë. Ata djemë tanë janë rritur dhe formuar një shtetit. Ata nuk kanë absolutisht asnjë kompleks inferioriteti. Bagu, me që përmënde faktu që ti kënë nga 97 që e ka edituar në FIFA dhe në UEFA, të doja një krasim me 2016, Bagu. Atë përjetimi jotë. Përsa i përket Shqipërisë. Jo, komtarë, jo, përjetimi jotë. Po, 2016 me sotë. Pra se ti sa po ke hyrë në Gjermani dhe po e ndjenë atmosferën e organizimit e Europianit, po të dojë dhja pak diferenca, ndryshimet, të këtu si ervin pak? Dijo, naturisht që jemi 8 vjetë më të rinjë, më të vjetë. Më të rinjë jemi, më të rinjë, po. Dijo, Gjermanët janë kampion vote, Gjermanët janë, për shumë ne që jemi akredituar me një bejgj, me bejgjin ton të akreditimit, ne mund të thëjmë falas me ICE, që është treni me shpejt në vote, në klasë të parë dhe me ushqim të paguar falas. Gjermanët janë kampion vote përse për këtë kushteve. Ndërsa përsa i përket emocioneve, përjetimeve të thash, këtu gjithçka është veshur me ngjyrat e europianit, mos harrojm që në Dortmund të shtunën do të kemi 51.000 shqiptarë në stadion, pra ne do të kemi publiku me vete. Do të kemi publiku me vete, jam i bindur që çuna tallë do të japin më të mirën, do të kenë aty me një skuadër italiane që njohen shumë mirë, sepse shumica e tyre luajnë në Itali. Mirë, por edhe ajo tjetra, Baku që po flisi pak me kolegun Denion Drenika, që dhe ata i njohin ndjemtan, nuk duhet ata na shkalojnë këto. Pa tjetër. Po mi më okej, ure, pastaj, digjo, unë jam i qikë, gjithmonë jam kundë rrymë, se këtë nuk në ka përqyre kur të jem me rrymë, shtu që okej, letë me qyre më si duhet. Shqipëria nuk e disutoj farë që do të kaloj grupin, Shqipëria kampione Europë. Jo, dakor, po flasim, jo, tek Italia, tek... E ka bërë Italinë, Itali-Shqipëri 0-1. 0-1, okej. Ky është parashikimi jot, Baku. Baku, duke ndalur, ti tashmë do shkosh drejt në Dortmund apo do ndalesh në Kaiserslautern tek të djemt? Do ndal një herë tek djemt, ti përqafoj. Do të jetë pastaj do shkoj më një herë në stadiumin e Dortmundit, sepse është seanca e parë stërvitore në Iñula Park Stadium, pra në stadiumin ku do të luhet ndeshja. Do të jetë në orën e ndeshjes dhe patjetër ta shkelim fushën, ta bëjmë atë traditën që kam unë që shtel gjithmonë fushën e stadiumit aty ku jam akredituar. Baku, dhe në fund, se nuk duhet të mbajmë më gjatë se ke udhëtuar shumë, do duhet të udhëtosh prapë. Ti the që do jem 51.000 shqiptar. Dëgjoj për ty personalisht, po dhe për ekranin tënd prestigjos, ndaloj kudo dhe kurdo. Faleminderit Baku. Realisht e vlerësoj shumë Baku. Ti the që do jem 51.000 shqiptar. Në stadium kjo mbetet, sepse shifrat janë pak, sepse nuk do jetë më mbaj muri verë, do vendosen karriget, pra dhe do jetë kapaciteti 66.000 dhe ende, dhe ne nuk e dim sa shqiptar do jenë stadium, por që mbi 50.000 që do jenë në Dortmund, është e sigur, sepse do jenë edhe për fanzona dhe për qytete. Unë kam përshtypjen që Gjermanët, duke patur se do ketë një arbitër Gjermanë në fush, kam përshtypjen që i kanë shitur biletat më të shumta shqiptarve. Janë shitur shqiptarë, që unë mendoj që do ketë 50.000 shqiptarë, 12.000 italianë, 62.000 dhe 4.000 gjermanë. Që unë mendoj që 50.000 do jenë stadium, dhe i muri verë do ketë muri kuqë. E kuptoj, Baku, nga 3 stadiume për dyshim Dortmundi është më mbreslënsja për jo? Ku do luajmë 3 ndeshjet e para, flasim, se ne pretendojmë shkojmë në më tej, por në 3 ndeshjet që i kemi zyrtare. Po, do të luajmë në Dortmund, do të luajmë në Hamburg, në orën 3 kundër Kroacisë dhe në Düsseldorf me Spanjën. Po, dëgjoj, stadiumi i Dortmundit, dhe sidomos ai tifozliku me 25.000 njerëz në këmbë, ai muri i verdh, ai është unik në Europë. Mos them në botë. Baku, pse nuk e lën edhe për ndeshjen ndërkombëtare të muajit verdh? Siguria. Dëgjoj, për shembull, janë shtuar ka shumë, sepse janë dy evente madhore këto, Kampionati Evropian dhe Olimpiada. Po. Për shembull në Strasbourg ku unë jetoj, do të jetë përsëri konfliktin mes Gjermanisë dhe Francës, mes Strasburgut dhe Kelit, sepse të dyja vendet dhe Franca dhe Gjermania
janë është janë alarm për të si thua për të shmangur çdo akt terrorist të mundshëm. Okej, okay, po e ndjeve Baku kontrollet e shumta, bën e përshtypje apo jo? Jo si normalisht. Kontrollet i mësishtme apo jo? Jo kontrollet i mësishtme, po ka. Mm-hmm. Edhe kur hym në Austrinë në vende që s'ka patur kur kontroll, ka kontrolle që shikojnë kush vjen, kush kalon. Mm-hmm. Okej, okay. Baku, nuk e di ke komunikuar me shqiptarë që jetojnë aty, si po e presin këto sfida? Me padurim. Mm-hmm. Me padurim dhe gjatë gjithë rrugës që nga Kroacia, Slovenia, Austria, në çdo stacion benzine që kalon, janë shqiptarë, të gjithë janë në Gjermani, të gjithë duhet të jenë aty, sepse kjo kombëtare me frymën që ka krijuar është ambasadorja më e mirë e Shqipërisë dhe i ka bashkuar të gjithë rreth vetes. Dhe këto e bën futbolli dhe këto e bën Shqipëria dhe këto e bën shqiponja jonë. Baku, do doja të pyese pak për ndeshjen Chelsea sot të Kampionatit Evropian, sepse okay, kemi Shqipërinë, por nuk duhet i lëmë ekipe të tjera, Gjermania me Skocinë, si sheh këto dy ekipe sot? Gjermania është pritse e eventit me rikthimin e Toni Kroosit, patjetër që është dhe ajo një ndër favoritet kryesor për të fituar turneun, ka përball Skocinë më të mirë gjithatorave. Shikojmë. Mhm. Okej, okay, Baku, dhe në fund fare një mesazh për gjithë shqiptarët që do duan do udhtojnë për drejt Gjermanisë. Çfarë këshille i jep atyre? Jap këshilla që mos marrin çantat të mëdha, mm-hmm, sepse një çantë më shumë se e vogël nuk do të pranohet, tribunat e stadiumit të Dortmundit do të hapen 3 orë para ndeshjes dhe që kodi i biletave do të shkojë pikërisht 3 orë para ndeshjes për të shmangur të gjitha falsifikimet dhe të gjitha dhe ta shijojmë këtë European dhe ta mbështesim me shpirt kombëtaren tonë sepse kombëtarja është dashuri, patëm për mua, është një dashuri që është dashuri pa kushte. Dhe kam 22 vjetë që e ndjekë kontarën, përveç se gazetarë jam tifoz i zjarë, tifoz i lorë një saj dhe nuk i ka zhënjyre të tur. Baku! Kontarën duhet të duhet dhe në të mirë dhe në të kjo, kjo është e vërtet dhe bashkojmë të alish me ty. Baku, do duha në fund fare 11 të ndë për nesër. E kemi bërë një herë një avë më parë, po do duhet të dinë se kam dyshuar diçka. E ke thënë 4 herë të e fundit fare. Ke e di, po nuk dua, nuk më bëhet të përcjellë Baku. Baku ndërkohë nuk e di, sheh apo jo, këto janë pamjet në aeroportin Nën Tereza. Ndjes Baku, vetëm një sekond për treguar atmosferën që është në Tiranë. Në aeroportin Nën Tereza janë mbledhur tifozët, të cilët edhe turistët dhe tifozët që ikin me ritmet e këngëve patriotike dhe duke hedhur valle me flamuj dhe simbole kombëtare. Sa bukur, si bëhet mishi. Puçkuriza. Nesër në orën 8, nisë charteri me të gjithë futbolistët e kombëtarës që kanë luajtur qoftë 1 minutë, mm-hmm, me kombëtarën. Është një iniciativë e shkëlqyer e Federatës Shqiptare të Futbollit që pas 2016-s kuftoi të gjithë ish futbollistët në Lons për ndeshjen e parë Zvicër-Shqipëri. Këtë i ka ftuar për ndeshjen e parë Itali-Shqipëri dhe nisën nesër në orën 8 nga Nën Tereza. Pra shiko, e gjithë Shqipëria, 10 milion shqiptarët luajnë me pulsin e kombëtarës. Ervin Baku do të luante me Berishën në Port. Po. Në të djathtë Hysaj. Po. Në qendër Gjimshiti dhe Ismaili. Në të majtë Mitaj. Ma ruaj këtë se do më provosh që e kam të saktë nesër. Ja, po, e kemi të regjistruar. Në mesfush Ramadani Aslani Bajrami. Po. Në krah nga e djathta Asani. Në krahun e majt Arber Hoxha. Po. Dhe pyk hylli absolut i kombëtarës shqiptare Armando Broja. Ervin Baku, shumë falenderit. Të uroj shumë suksese, rrugë të mbarë, suksese ty dhe kombëtare, se dhe ti të je për punë, kështu që prandaj të uroj suksese, përveç se si tifoz je dhe për punë. Ma përqafon dhe tifozin më të zjartë
të komtarës qunin tënë. Falenderit, Baku. Falenderit shumë, e vlerësoj shumë. Të përshëndes dhe të uroj rrugë të mbarë deri në Dortmund, pasa të patyshim do kemi mundësi të jemi sërish bashkë për komentuar edhe gjithë atmosferën atje. Falenderit, Baku, dhe e vlerësoj shumë që je gjithmonë i gatshëm për që në studion time të Euronews.